Miq të televizion Korçës, ju përshëndes dhe ju ftoj në një tjetër autor. Me mua në studio, zonja Rozeta Kreste dhe zonja Lumturi Demiri. Mirë se erdhët, jam e nderuar t'ju kem në studion time. Mirë se të gjithëm, jemi të nderuara dhe ne që të kemi këtu përballë. Së pari, po i drejtojmë Rozetës, me qënë se kemi mikesh dhe na ka nderuar me pjesëmarrjen e saj. Rozeta, si është të jesh nga Pogradeci? Dhe kur bëj këtë pyetje, kam parasysh që trualli poetik nga vini ju, ai pejsash kaq i bukur lirik që ju frymëzon, edhe në fund të fundit është krijuar një traditë shumë e bukur e poetëve pogradecar. Ti jesh nga Pogradeci, do të thotë ti jesh nga vendi i prallave, nga vendi nimfave, nga vendi luleve, nga vendi kaltërsisë. Unë jam krenare që jam pogradecare sepse aty është dhe vendi lirikës. Poezia është shumë e bukur, të gjitha llojet e poezisë janë të bukura, por lirika është e veçantë. I madhi Lazgush Pogradeci ka thënë, poezia është mbret i letërsisë, kurse lirika është kurora e mbretit. Që kështu që unë jam e lumturuar që vi nga ky vend, jam krenare që jam bashkë qytetare e këtyre njerëzve të mëdhenj dhe njëkohësisht lumturohem që jam poete lirike. Më pëlqen lirika shumë dhe them që lirika është nga poezitë më të vështira. Shiko, është e ëmbël kur e shpreh, po shumë e vështirë ta shkruash, se ka rimën, ka muzikalitetin, ka shumë gjëra domethënë që duhet të përputhen për të qenë një lirikë mbretërore, një lirikë e bukur. Lirika është e vështirë. Ai që e bën ndoshta nuk i duket e vështirë, se e ka të brendshme atë që shpreh. Domethënë e ka spontane, por që të mundohesh se vërtet vargu i thyer dhe ai ka mendimin, po prap nuk ka vështirësinë e lirikës. Gjen një moment ku mund të lidhish diçka dhe rrihet ajo është gati prozë, kurse lirika është e vështirë dhe e bukur. Patjetër. Dhe për ta vazhduar, do të doja nga të dyja zonjat tani lidhjet tuaja me letërsinë, si kanë erdhur ato, dëshira për të shkruar, fillesat, emocionet që ju ka dhënë leximi i librave, shkrimi poezive, sepse këtë dua ta ndaj me të gjithë shikuesit tanë. Shiko, Geta, unë mendoj që poeti lind nuk bëhet, ose shkrimtari, se kushdo mund të ulet të shkruaj diçka, po nuk arrin dot. Ajo është e brendshme. Unë e shikoj vetë ka raste që mund të kem 6 muaj që se kap dot lapsin, dua dhe nuk bëj dot një gjë. Dhe në një moment shpërthimi mund të bëj një mrekulli. Domethënë varet si gjendet njeriu nga ana shpirtërore. Dhe kam bërë që më shumë poezinë e bën dhimbja, ajo e sjell dhe e bën shumë të bukur. Dhimbja, vojtja, ato i japin një mrekulli, nuk e di vargu, t'i japin shumë për masa, jo një çik, po shumë për masa. Pastaj ndaj është dhe nxitja. Unë mbaj mend që e vogël lexonte shumë mamaja ime, ka qenë një bibliotekë në qytet dhe shkonin bashkë. Ajo mirte libra për të rritur, mirte dhe libra për mua. Mbaj mend sa ka qenë student Kadareja, më duket kur ka shkruar Princeshën e Argjiro. Dhe di që të gjithën e kam mësuar përmend, është më vinte në një cep të krevatit sa 3000 dera, ishin s'kishte divana dhe domethënë strofë pas strofe, gjithë e mësova të gjithën. Përmendesh, nxitje ka qenë, domethënë mamaja ime ka qenë nxitje. Gjithashtu pastaj ishte ajo e brendshme që e përjetonja dhe gjithashtu kam patur një mësuese të jashtëzakonshme, Astrita Markon, gruan e Mirash Markajt, mjek dhe shkrimtar shumë i mirë, e cila krijoi letrarin e ri, na nxite shumë që në atë kohë kur kam mbaruar unë që mësueset e tjera nuk e bënin, ishte e veçantë. Ishte fat, domethënë është dhe shansi. E ka thënë dhe Bukovski. Domethënë çdo artist s'është kondit sa i talentuar është, por është dhe fati që duhet ta ndjekë. Për ju Lume. Të njëjtën gjë do të thesha dhe unë, me librin kam qenë e rritur që fëmijë, mbaj mend në një unë jam lindur dhe rritur në një lagje të vjetër të qytetit, unë jam vetë beratase, dhe biblioteka që në mes të qytetit, dhe unë më kujtohet, kam qenë në klasë të dytë, në mes të ftotëve, të dimrave, të acarta, me ato duar të ftota, vinja në bibliotekë dhe nuk rreshtja së marri libra, domethënë libri ishte i pandar që në atë moshë. Kam lexuar jashtë mase, gjithmonë librin e kam patur të pandar. Poezia. Mbi të gjitha unë jam marrë me poezinë, jo në fillimet e mia, jo me poezinë për të shkruar, po me poezinë për të recituar. Kam qenë recituese në të gjitha programet, të gjitha aktivitetet, jo vetëm të shkollës, po dhe të shtëpisë Pionerit në Berat. Dhe poezia gjithnjë ka qenë brenda meje dhe unë që në atë kohë ruaj mbaj mend krejt poema dhe poezitë, ashtu siç tha edhe Roza, mbaj mend të Dritora Gollit, mbaj mend të Ismail Gadarejs, mbaj mend të Odise Grillos që më përpara kur isha fëmijë.
Dhe kështu poezia tek mua mbeti brenda me recitimin. Pastaj vazhdimisht veç librave, romaneve që lexonja, poezinë e kam patur gjithë një nga dashuritë e mëdha të jetës time. Duke më nisë që nga lirikët atëherë, sidomos poezinë lirike. Lirika ka qenë për mua poezia më e bukur, që nga Esenini, Pushkini, Kovski, domethënë gjithë autorët që ne lexonim atëherë, që i lexonim dhe fshehur. Dhe që atëherë kisha dhe dëshirë, i mësoja dhe shumë poezi të asaj kohe, Shallin e zi të Pushkinit, apo Këmbëletër këmbimi me nënën të Eseninit, apo shumë poezi të tjera, të cilat unë i mbaj mend dhe sot e kësaj dite nga fëmiria, nga rinia ime. Dhe kështu, dal nga dal, filluan dhe ato shkëndija, naturisht është dhe lindu si sa dhe Roza, që e ke, duhet ta kesh atë të tharmin. Se nëse nuk e ke atë të tharmin brenda, ajo nuk ka se si të dalë. Dhe poezin e parë, Mirë Filli, e di që kam shkruar kur kam qenë në klasë të 8, ajo ka qenë një poezi dhimbjeje, unë aty kam marrë një goditje shpirtërore, të cilën e dija që do më ndiqte pasaj gjithë jetën, dhe ajo është dhe në librin tim, është poezia e dytë në librin tim që kam botuar. Gjatë gjithë kohës pasaj shkruaja, po nga angazhuar, asnjëherë e predispozuar se mund të botoja një libër. Gjithë kohës e angazhuar shumë me punë. Dhe pasaj i mblithja, shkruaj dhe mblith. Dhe ja ku je sot. Dhe në vazhdën e kësaj, poetët janë rebel. Dhe ka një revolt, gjithmonë. Përballë ngjarjeve të ndryshme, përballë kohës, poeti revoltohet. Revolta e poetit dhe lirika e tij, si shkojnë me njëra tjetrën, sidomos në vargjet tuaja? Shiko, poetët kanë lindur të thyen ligjet, se ligjet pranga janë. Që kështu që nëse s'është poeti rebel, atëherë kush mund ta bëjë? Kush mund ta sjellë përparimin? Jo vetëm poeti, po dhe shkrimtar, edhe më fal, dhe piktori, artisti në përgjithësi, aktori, domethënë arti në përgjithësi, një hap më përpara se kohë. Ka një hap më përpara. Edhe në një intervistë që dash aty në Pogradec thash, jo vetëm poezia lirike, po flas më shumë për lirikën, që shprehet më shumë dashuria aty e një njeriu, ndjenja e brendshme. Ndjenjën e ka edhe një punëtor, edhe një fshatar. Po ai nuk e shpreh dot se dashuria njësoj bëhet, s'ka norma të veçanta. Poeti ka atë guximin, forcën që e shpreh për të gjithë. Dhe kënaqësinë e gjen si kushdo, sipas mënyrës së tij, sipas përjetimit të tij. Qëndron në atë stacion ka hyrë ndihet më komod. Këtë ka poeti të veçantën. Veç kësaj, poeti naturisht duhet ta ketë dhe rebelizmin brenda. Se vërtet lirika, po lirika përjetohet dhe me dhimbje. Nuk është vetëm bukuri, dashuri, ndjenjë, po ka dhe dhimbje. Dhe ajo dhimbja, naturisht që rebelizmin e zgjon brenda teje, dhe ti atë rebelizëm detyrimisht do ta shpresh dhe në ndjenjat tua dhe në vargjet. Plus kësaj, poezia nuk është poeti, nuk shkruan autobiografi, po ama ai ka një botë të tërë rreth e qark, dhe aty në atë botë rreth e qark ka shumë indicie, të cilat shumë impulse, që ai i merr dhe detyrimisht i hedh në vargjet e tij. Dhe duke hedhur në vargjet e tij, nuk merr vetëm gjërat e bukura. Natyrisht do marr dhe dhimbjen e të tjerëve, do marr edhe atë revoltën e të tjerëve, dhe detyrimisht këtë e hedh në poezitë e tij. Prandaj poezia, qoftë edhe lirika, e ka brenda dhe ata dhe poeti nëse nuk është pak rebel, nuk deli plot në poezinë e tij. Ky është mendimi im. Mos harro se është dhimbje e bukur, lume. Patjetër. Dhe Ligja do të kundërshtoj pak, mos më zëmëro, ti thua që poeti merr dhimbjen e titrit. Jo, nuk është e vërtetë. Merr dhe nga ajo. Unë vetë kam përjetuar dhe kam parë shumë njerëz që thonë, marr dhimbjen e titrit të jetë në letër, duke ju ardhur rënd të flasin për përjetimet e veta. Unë mendoj që poeti po se përjetovi vetë një dhimbje, ose edhe një thjesht një ndjenjë dashurie, nuk e shpreh dot bukur. E shpreh të ftohtë. Disa thesha rebelimin. Për shembull, se unë në veten time nuk është vetëm po jo, dakord, jo, nëse nuk e përjeton vetë detyrimisht, nuk mund ta shkruash. Dhe ajo dhimbja apo dashuria apo bukuria e gjitha shtendja në radhë të parë, pastaj e të tjerëve. Po them që impulset njeriu i merr, qoftë edhe nga një impulset një poet që ka atë bukurinë në brenda, e ka vargun brenda, edhe nga gjërat e thjeshta mund ta marr. Qoftë edhe nga një lule, qoftë edhe nga një flutë kur e shikon e merr impulsin e bukurisë. Dhe ti detyrimisht shkruan një varg të bukur, të dele bukur, të dele një lirikë e këndshme. Domethënë nuk është vetëm të përjetosh dhimbjen dhe duhet ta hedhësh vargun. Ky është mendimi tim. Ndoshta patjetër nuk e di. Nganjëherë mendoj që poeti vuan, ndërkohë që shoh kalimtarin që ecën shkujdesur në rrugë, poetit i dhembin të gjitha. I dhembin edhe ato hapa, i dhembin edhe ajo natyrë që është jashtë dritare, sikur ta shoh ai, kështu që
është ajo përvoja njerëzore që na rrethon dhe natyrisht impulsi i brendshëm që marrim. Ju kuptova. Thuhet nga studiuesit se poezia është pasqyra e shpirtit. Dhe shkojmë dhe shihemi aty. Mirë po, si është një grua pohete të shihet në këtë pasqyrë? Sa e vështirë është për gratë? Unë kam idin që duhet të kenë frikë gratë poete. Janë të vështira dhe të rrezikshme për mendimin tim. Po ndoshta dhe na kanë. Edhe unë shtu them. Të përballosh një grua poete duhet të jesh shumë i fortë. Nga forca e ndjenjës, nga forca e mendimit, nga ana shpirtërore, nga të gjitha. Duhet të jesh një burr hero, të jetosh me një poete, dhe një grua heroine të jetosh me një artist tjetër. E kam provuar, prandaj them. Ashtu është. Kemi qenë dy artistë dhe ka qenë një ta e vështirë dhe e bukur. Të dyja e kam pasur. Sepse i bie të jesh dy herë i fortë. Një herë që je grua dhe përballon sfidat e jetës, dhe një herë që je poete që përballon sfidat për të gjithë. Dhe imponohesh me atë që shkruan dhe me atë që kërkon t'ju drejtohesh lexuesve. Unë sot, duke e parë aktualitetin, mendoni se letërsia shqipe ka një ngërç? Si e shihni juve, si u vjen? Jo, Gerta, unë e shikoj edhe tek nxënësit, si mësuesa që letërsia ka rënë faktikisht. Dhe mundohem gjatë orëve kur kam ndonjë 5 minutë shkoa tu sjell se në senin të njoh me poet që ata nuk e kanë në programe, se dua që të jenë, domethënë të kenë një shpirt më të mbushur, jo të jenë bosh. Mirë po, nganjëherë dhe justifikoj sepse ka ndryshuar koha, unë them lexonim shumë. Ishte e vetmja gjë që ne bënim. Ne televizion nuk shikonim, kishim vetëm Tiranën, ishim të ndaluara. Shikonim një film, pastaj me librin merreshim. Kur të tani ka shumë hapësira, ndoshta të mira, ndoshta të këqija, por që duhem provuar. Unë dhe me kolegët nga një rahem kur bëjnë kritika shumë. Do them ka ndryshuar koha, është brez tjetër, ne nuk mund t'i ndalojmë. Domethënë, ne mund t'ju flasim, t'i edukojmë për disa gjëra që mund të bëjnë ndonjë gabim, por ndryshimi do vi, detyrimisht s'duam, ne do vi. Ne s'kemi patur disko, ne s'kemi patur pape, ata kanë. Ne s'kemi pasur makina, tash i ka. Shëtisin me makina të rinjtë. Unë do ta kem të vështirë që të vijë në Korçë, kurse ai ka makinë, është më komod, edhe është bërë domosdoshme. Që kështu që janë ca gjëra që duam ne i sjell koha, do t'i pranojmë. Megjithatë leximi, them që është në tranzicion, do vi koha përsëri që të lexojnë, sepse e veri kur lexoj një gjë, mbaj mend kur kam lexuar Arkun e Triumfit, gati më ka shtypur një makinë çfarë përjetimi kam pasur. E kam parë në film dhe nuk ishte ajo bukuria e librit. Megjithëse ishin aktorë të mëdhenj, ishte Antoni Hopkin, po nuk kishte bukurinë e librit prap. Që kështu që do vi një kohë që ata ose domethënë është koha e adoleshencës, janë më vonë do arrin të kuptojnë dhe të vazhdojnë. Unë mendoj, Roza, që duhet punohet shumë. Në përshkolla mendoj që duhet punohet shumë, nga sidomos nga mësues e letërsisë, duhet punohet shumë që libri të paktën të futet diçka dhe më shumë, sepse aty që ta jep libri nuk ta jep, mendoja, asnjë lloj informacioni tjetër, asnjë mënyrë tjetër, qoftë edhe filmi. Atë një lëvizje të bukur të dorës që shkrimtari e shpreh me figura aq të bukura, ti shikon fare natyrshëm në televizor edhe nuk e percepton atë bukurinë që i jep fjala, atë bukurinë që i jep shkrimtari në të shkruar, që janë mbush fjala. Dhe unë jam me mendimin që duhet punojnë më shumë mësues e letërsisë që të lexojnë më shumë të futet libri. Njëra anë kjo. Duhet jenë më të përgatitur mësuesit, sepse ndoshta edhe kjo kanë qejf të marrin nga një shkollë të bëhen mësues letërsie ose matematike dhe pa qenë të aftën atë fushë. Unë shikoj, kam në shkollë, shikoj edhe praktikantët që vinë. Ajo ku nuk ka lexuar ka darënë, çfarë mësuese mund të jetë, çfarë mund të jap nxënësit, që kështu që duhet të ketë një kontroll shumë të madh, më lart. Një ditë dëgjova disa akademikë që flisin për letërsinë dhe thoshin, mësuesi letërsisht është mirë të hyjë me konkurs të çon një aktor që të di të bëjë aktrimin, të njohë autorët, domethënë që ta bëjë nxënësin për vete. Atë një orë ai duhet ta aktrojë në letërsi. Që nxënësi të mbetet pa mend, mezi të presë të vi ora, jo thot nxënësi kur do mbaroj ora. Dhe ti nuk e mposh dot xhurmën. Njëra anë kjo e këtij ngërçi që po shohim në letërsinë shqipe. Ana tjetër, sa ne mund të promovohemi, sa ne ju ofrohemi lexuesit. Edhe pse kemi të vështirë ta bëjmë këtë pjesë. Shiko, shumë e vështirë nuk është kjo pjesë. Sepse një gjë që është e bukur kur fillon lexohet nga 1, fillon nga 2, nga 3, nga 4, por e di cila është e keqja se shpirt botuese janë kthyer në komercialitet.
votoj në çdo gjë, kushdo që të vej të shpjerë diçka dhe ka qef të quhet poet, se tash po vetë shpallen. Se më përpara kishte një rregull, ishin disa njerëz që vendosnin çfarë do botoheshe. Kishte një kritik letrare të mirë. Çfarë nuk do botoheshe. Tani unë shikoj vetëm në Facebook të tërë janë bërë poet, të tërë Facebook-sit që ishin kota atje tani hedhin poezi. Që kështu që duhet të ketë një rregull, duhet të ketë një kritikë. Tani njëri shkreti Teodor Keko, se e kishim mik, na tregonte kur kishte qenë në Francë në një librari, ishte Tazem Kadareja. Kishte edhe poetë që kot kishin qef të bënin një libër, i vinin në një stend në një qoshe. Kush e kish mik për qef, vinte e blinte. Po jam atë promovoj. Tash i promovojnë të gjithë njësoj. Unë shikoj aty ka bërë një libër filani, ose edhe në për televizion e Gerta. Të thua ti kush është kjo, kë po promovojnë, të vesh ta lexosh librin në shturp. Kështu që nuk ka një kriter të. Unë mendoj që ky është problemi i kësaj kohe, ashtu si të gjitha problemet e tjera që ka kjo kohë, të cilat nuk mund t'i shpëtonte kësaj periude, as letërsia, as poezia, as arti, as piktura, të gjitha llojet e ato. Jam e sigurt që kjo kështu do ndodhe, nuk e di nëse ndoshta do të ketë ndonjë si mini revolucion, të thuash në drejtim të artit, të kulturës, letërsisë, po kjo mendoj se më shumë ka të bëjë me instancat shtetërore. Atë thuaj duhet të ketë një revolucion në instancat shtetërore. Jo në artistët. Jo në artistët, se artistët me artin e kanë pasur. Instancat shtetërore dhe ato punojnë jo vetëm shtëpi votuese, po unë mendoj se dhe atje punohet me interesa, me klane, unë them që edhe që atje duhet filloj një mini revolucion dhe pastaj detyrimisht më i miri duhet jetë ai që të marrë çmimin, më i miri duhet ai që të promovohet, më i miri duhet ai që të kapë ekranet, më i miri duhet jetë ai që në fundit të jepet stadi, të kapë pjedestalin atje ku i takon, se tash janë ngritur po ngrihen nëpër pjedestale ndoshta dhe poezira, ndoshta dhe romane, ndoshta dhe tragimet të cilat më mirë se në çdo kohë ka patur të tilla gjëra. Tani janë më të shumta, Roza, unë kështu mendoj. Ata që ishin partiakë ecin më shumë. Unë tani mendoj se është më shumë, sot është paraja. Dhori Qeliazi një poet brillant për mua, që mua më mrekullon. Ka zhlenare, sepse ai ishte një mësues i thjeshtë dhe nuk deshi më tepër. Të tjerët që çanë nëpërmjet politikës detyrimisht pas detaleve. Po bën më të mëdhenj. Megjithatë, unë mendoj që sot është paraja në me. Koha nuk të fal. Koha nuk të fal. Koha nuk të fal. Do t'i spisë. Po, dhe letërsia është arti ashpër. Duke qenë arti ashpër, ajo do të sit. Do t'i sit ashtu. Dhe do t'i mbijetoj më mirë, i detyrimisht. Më i miri do të mbijetoj dhe do të marrë vendin që e meriton. Në fakt, takimet poetike që ne bëjmë janë evente në të cilat mblidhemi bashk, diskutojmë, gjërat e reja që kemi shkruar i bëjmë të ditura për njëri tjetrin. Si përjetojmë në këto takime? E ju vetë si përjetoni? Unë i përjetoj vetëm se vi që takoj miqtë, kaq se më normal, asgjë tjetër nuk përjetoj. Se nuk më duken shumë serioze. Kam qenë në shumë vende, brenda kufive, jashtë kufive. Nuk e di, ato çmimet më janë dukur tepër të çuditshme. Jo vlera të ketë ai poet. Nuk e di. Nga poetët që kam vlerësuar, për shembull nga këta që janë, kam vlerësuar shumë Skënderusin. Është poet që unë edhe sot e lexoj me shumë kënaqësi. E lexoj, e rilexoj. Është dhe njeri jashtëzakonshëm, e kam mik. Nuk e vlerësoj se kam mik, por ka qenë dashamirës. Mbaj mend në librin e parë jam ftuar dhe ka qenë një festival jashtëzakonshëm, siç duket ndihmoi më shumë dhe bashkia atëre. Ka qenë një mrekulli që unë atë nuk mund të harroj atë. Me të kërcënit poezisë. Po, atë festival. Dhe që i pari Skënderi që më ka ftuar dhe më ka dhënë dorën, më ka marrë dhe libra në bibliotekë, 20 libra. Domethënë ishte i pari që kur i pëlqente poezia na afronte poetëve. Kurse tani nuk po shikoj të ketë një dashamirësi, po hajde kush të mundë. Si të mundë. Nuk e di, s'kam ndonjë kështu. Në fillim ka qenë shumë. Mirë, edhe megjithatë edhe ajo kënaqësia është nuk është vetëm dhe ajo kënaqësia që mblidhe mes. Po përsëri kemi dëgjuar edhe poezi të cilat nga miqtë e tjerë nuk i kemi dëgjuar. Ne kemi parë një tjetrin, paktën puna kush do mbetet. Po të shikosh Robert Bernsi, që i prozvalur, po ka 200 vjet po bën xhiron e botës, që kështu që ikën ata që mbante mbreti në krye dhe mbijetoi ai që ishte i Zoti. Kur u baros me 2 veta ka qenë që e ndiqnin mbrapa. Që kështu që ke shumë autor që ke pavar, nuk u diet bari, dhe ata janë madhështor, nuk e di Beethoven, ja kush ka qenë nga këta të mëdhenjtë. Që kështu që kjo nuk më shqetëson, nëse ne bëjmë diçka e do mbetën, nëse bëjmë do vdesim, do ikim. Nice, po ajo kënaqësia që mund të marrësh tani në këtë periudhë që je, ajo kënaqësia që ta ndjejmë neve, se çdo mbetet mbrapa pastaj neve nuk të paktën ne sot e përjetojmë atë kënaqësi
si që për shembull unë përjetova një ëndër në këtë moshë, që realizova që botova një libër, kjo është kënaqësi që ta ndjesh domethënë në kohën që ti përjeton, sa për aty që tha edhe Roza për Skënderin, të njëjtin opinion. Ai ka qenë një nga ata që mua më ka shtyr në ratë të parë që unë t'i futesha domethënë të botonja poezinë, kanë qenë fëmijët e mi, një ëndër që e them gjithnjë që asnjëherë nuk është vonë për të realizuar një ëndër, sepse unë e kam botuar shumë vonë në librin tim. Vjetë e kam botuar, dhe kanë qenë ratë pasimit e mi që më thanë mami realizoj një ëndër që ke patur të rjetën, ma zgjuan ata ëndrën e fjetur, miqtë e mi që më lexonin dhe një nga ta Legjenda e Skënderit, që më tha Lumenke, lirika është ajo që si sot Rozi që tani të rinjtë të fillojnë me poezinë moderne dhe sikur e kanë një çik të rrequr atë lirikën, sidomos lirikën e rimor, domethënë vargjet e rimora, dhe i ke të mira për mendimin tim, dhe unë jam i njohur sepse ai dhe ma redaktoi. Dhe kështu që për mendimin tim ai është brillant, është Koçi Petriti për shembull është ta vdekshëm për mua, është poet brillant, që dashamirës i poezisë. Shiko, të gjithë poetët e mirë janë dashamirës të poezisë së mirë. Poetët që nuk janë të aftë, për veten e tyre mundohen të shembin të tjerët. Këtë mendim kam. Po, ky është mendimi sepse ata përderisa janë të mirë, janë dominues, ata nuk janë ambicioz, nuk janë cmirëzin, domethënë, nuk kanë cmirën, ka si tjetër. Ata mundohen atë të riun që shikojnë që ka diçka atje, t'i japin dorën, sepse domethënë nuk i vret ajo se do arrit diku ai dhe do më zbe mua, atë nuk e zbe askush. Ata janë meteor, ata janë. Unë se kur të më zbe, kam të Zotin le të më zbe, pse kur është. E ta luftoj unë një ditë ai do më zbe. Unë diskutoj të rinjtë, se pastaj se sa mund ai riu mund ta ri, mbas edhe mund ta kaloj. Po që domethënë prandaj të rinjve ata ja u japin dorën, i ndihmojnë me dashamirësi, sepse ata janë, prandaj janë meteor, prandaj janë të shkëlqyer. Prandaj janë atje në atë pjedestal ku e kanë ngritur veten. Kështu mendoj, janë dashamirës ka si. Domethënë poetët e mirë, shiko, Girta, poezi për mua e mirë është ajo që mbetet në mendje. Për shembull, poezia e Skënderusit mund të recitoj dhe sot vargjet. Koçi Petritit mund të recitoj dhe sot vargjet. Jorgo Bllacit mund të recitoj dhe sot vargjet. Pra, ata janë poetë të mirë derisa unë më një lexim më kanë mbetur strofa në mendje. Kurse ai poet që nuk mbetet në mendje, çfarë poeti mund të jetë nuk e kuptoje. Jo vetëm të mbetet strofa në mendje, po nëse ti ke brenda vetes një dhimbje, ke një problem, një dhimbje, unë për veten time, të paktën unë që kam patur një moment shumë të vështirë në jetën time, mua poezia ka qenë ajo që më ka ndryshuar gjendje. E kam kërkuar unë poezinë në ato momente aq të vështira, e kërkova unë poezinë dhe ajo më ndryshoi jetën, poezia, leximi i poezisë, sepse unë gjithë jetën kisha lexuar dhe dinja që atë dhimbje që unë kisha brenda shpirtit tim, ajo do ma ishte, do ma mbushte, do ma lehtësonte dhe ka qenë vërtet ashtu. Unë kam lexuar shumë lirika, domethënë librat kryesor kanë qenë librat e Skënderit që unë mora në atë periudhë, mbas 2014-s, dhe është e vërtet që poezia ta ndryshon jetën. Ta ndryshon jetën. Të ndryshon gjendje shpirtërore, të ndryshon jetën. Po mirë, dhe një film të ndryshon jetën, dhe proza të ndryshon jetën, dhe Ai romani. që ka Ajo varet çfarë të pëlqen pastaj. Unë për identimin atë kam përjetuar, domethënë poezinë e kam përjetuar. Unë poezinë e kam një nga dashuritë mia më të mëdha. Vërteta që janë afruar shpirtit tënd në ato momente. Po, në ato momente. Prandaj dhe e ke përjetuar në këtë mënyrë. E ardhmja dhe fataliteti njerëzor, çfarë raporte ju krijojnë me jetën? Pasi filozofia e një poeti është që poezisë të tij t'i jap flatra, jetës së vet t'i jap flatra. Si e shihni ju? Në fund të fundit në këtë botë, jemi mysafir, do të largohemi si të gjithë, po duke qenë poet, ç'duam të bëjmë? Tani ai që është poet vërtet, që do lerë veprën, do lerë gjurmën, do jetojë. Për mua nuk kanë vdekur ata poetë që lanë një gjurmë. Për shembull, në shkoj te rafti shpeshherë, dal, stroj dot me ty, stroj dot pa ty. Nata ka vesh, ta ka shty, më kujtohet Koçi Petriti. Ose ti ke një moshë me ti me bie, më kujtohet Skënderusi. Domethënë ka plot poetë që unë i lexoj. Janë ose s'janë. Jorgo Bllacin e kam në mendje. Po, mojnejta sytë të bukur, çmenduristi dështëniku im. E Jorgo Bllacit. Ata jetojnë, nuk mund të thua çdo artist që le një gjurmë jeton. Për mua kjo është përjetësia. Gjurma që le njeri, unë qoftë se s'le gjurmë. Natyrisht, dhe fatalitetin s'mund ta quaj se në fund të fundit përderisa kemi ardhur në këtë botë, e dim që një ditë do ikim. Dhe nëse lem një gjurmë prapa, ajo është një plus për neve. Tash
Ne mendojmë se diçka... Nuk na iket faktikisht. Nëse, natyrisht, ajo është normale. Nuk të pyet kur bën ajo. Nëse do ta lejmë, natyrisht që kjo do jetë, kur i thonë asaj, diçka e mirë ndoshta edhe për ata që ne lëm pas, trashëgimtarët tanë, nëse ajo poezi do mbetet dhe do pëlqej, do ashtu siç thotë. Mendoj edhe këtë. Që bajmë Pushkinin mend akoma, bajmë. Duhet të ketë forcë të di ta krijojë dhe ta jetojë jetën. Jo vetëm poeti, po çdo njeri, se në fundit çdo njeri ka një shpirt. Ka një poezi të tij brenda, ndoshta se shpreh dot, po është dikushi. Ka diçka. Nëse ajo di ta ndërtoj jetën, do jetoj bukur. Pavarësisht gjitha ka dhe dhimbje, po duhet të dish të sfidosh, të kalosh, dhe po të rish të jetosh. Vetëm me dhimbjen të ke vdekur që atë moment dhe po që jeton. Puna është të jetosh, të vazhdosh. Jo të rrosh, të duhet rojtur. Gjitha mua, kjo anë më ka ndodhur, unë e kam të, do më thanë, si mund të thuash një rilindje të dytë, dhe me një vullnet jashtëzakonshëm, një fortë jashtëzakonshme, mbas asaj unë kam realizuar dhe këta ëndrrën time që, domethënë kam botuar poezitë e mia. Domethënë njeriu duhet ta gjejë ajo forca, ai vullneti është që të bën ty të mendosh që në fund të fundit jepi forcë vetes, gjej mundësitë ta kalosh, ta kapërcesh, se ndryshe mbarove. Dhe kjo është ajo forca që duhet të ketë njeriu dhe kjo pasaj të bën që të shkruash atë të bukurën, të mirën, atë dashurinë për jetën, bukurinë e saj, që ta përjetosh, ndoshta ta përjetosh. Dhe unë them që kështu është. Unë do ndalesha pak tek profesionet tuaja. Sa ju kanë ndihmuar ato në krijimtarinë tuaj? Dëgjoj poeti lind e thashë, gjithta nuk ka të bëj profesioni, sepse ju ka penguar? Për shembull ishte agronom. Ai ishte një shkrimtar shumë i mirë. Ajo lind, ai shpirti që e bën poezinë ose prozën ose kurse profesioni është ai që ti e bukon ose të ndihmon, për shembull një mësues letërsie mund të ketë një çik më shumë, domethënë ecje përpara në mënyrën e shkrimit, në mënyrën e shenjave të pikës, të vendosjes së shenjave të pikësimit, mund të bëj vetë atë korrektimin, redaktimin, por ndjenja nuk e... Ju ka penguar? Nuk e pa mjaftueshmërinë e kohës, për shembull? Mua më ka penguar. Sepse unë e vuaj këtë. Mua më ka penguar, kurse për atë unë them se profesioni im ka qenë rroba qepse, dhe po jo rroba qepse në atë kuptimin e ngushtë, sepse ndoshta mund të quhesh atëre se tani quhen stiliste, sepse unë prisja kur thonë dhe i nxjerrja domethënë modelonja, bënja, dhe ajo ka qenë diçka artistike në dhe duke patur atë ndjenjën e të bukurës të artit qoftë edhe në modelimin e gjërave, ndoshta edhe kanë ndikuar te unë atë zbutjen e shpirtit, në bukurinë e tij, në biles unë edhe poezi u kam thurur atyre klientëve të mia, atyre vajzave të bukura. Edhe të stilonsh është art dhe ke jetuar midis dy arteve, ndërkohë që Rozi ka jetuar midis artit të skulpturës, pikturës, letërsisë. Gjithë rrobat me sfiloj vetë sa Stilon vetë. Ma rregulloi prisën. Ja dhe një njerëz të tjerë zbuluam sot. Kjo ndoshta ka ndodhur se nga babai fisi ka qenë rroba qeps, kanë qenë rroba qepsa. Ndoshta nga ajo vetë nuk kam qenë rroba qepse, po sa për veten time, ose ku shkoj te rroba qepse atë me dua kështu siç dua unë. E kam patur dëshirë. Por prap nuk më ka penguar poezia dhe në momentet më të vështira të jetës. Sepse ajo është spontane, të gjitha. Pastaj mund të mundohesh të rregullosh diçka, po fillimisht është spontane, ajo të vjen në moment, sepse nuk është e tash në kuptimin nuk ka penguar, sepse në kuptimin që e kam patur kohën shumë të ngarkuar. Edhe nëse unë mbase në qoftë se nuk do kisha aq të ngarkuar punën, si puna, mund të kisha patur prodhimtari, qoftë këto 3 vjet. Të cilat unë kam qenë e lirë dhe them e kam thënë gjithnjë që atëre ja vitja kohën vetes ja librin, kurse tash e kam aq me bollek sa mundohem ta mbush me gjëra me vlerë. Dhe këto 3 vjet, domethënë unë veç atyre që kam mbledhur në vite, tash që nga viti vjet dhe si vjet, janë gati 110 poezi të tjera të reja. Kjo është se kohën unë e kam të mjaftueshme dhe jo se e marrun se nuk të më detyron ajo duke i patur të mbushur shpirtin plot, të detyron ajo ta marrësh të shkruash, jo se si sot Skënderi ajo do të godas me shqelma. Nuk e merr ti të shkruash të merr. Kam shkruar poezinë dhe prozën, 2 librat e fundit e kam në prozë, letrat më të bukura të dashurisë është njëri dhe titri është një triptik me novela. Dashuria nuk mund të jetë ndryshe. Për shembull, proza ka më shumë kohë, se do ulesh, do mendosh dhe do shkruash gjatë. Kurse poezia vjen spontane. Poezinë për shembull mund të jesh duke la rroba. Ta mendje do ta shkruash në moment se harron, nuk e bën më. Pastaj ti mund ta ripunosh, do të ndryshosh diçka. Por poezia
është vërtet me vështirë prap, sepse ti në një strofë shpreh një roman të tërë, por vjen spontanisht, mendimi im vjen spontanisht, nuk do kohë poezia. Poezia vjen, kur vjen ti duhet ta hedhësh, po se odhe ajo. Është ajo e brendshme Një e natë jam njeriut. ngritur natën, Natën kam kurse. shkruar një poezi. Kam patur raste që kam portuar dhe unë të nisme nuk e kam Po, mundur kështu ta. ka ndodhur dhe mua. E kam menduar, nuk jam ngritur, e kam menduar, më ka ardhur gjatë natës, jam munduar të kujtoj në mëngjes dhe nuk e kam kujtuar dot. Dhe kjo është e vërtetë që nëse të vjen, duhet patjetër ta hedhësh në letër, se pastaj haron. Pastaj duan kohë për t'i përmbledhur, për të Natyrisht, punuar, pastaj kjo është koha them unë që më ka munguar mua që kur unë u lirova nga puna, i bëra këto, i mblodha, i punova, Nga njëherë përballë fatit jemi të pafuqishëm. Nga njëherë e sfidojmë. A keni pengje, gjëra që nuk keni arritur t'i bëni, që do të donit t'i bënit, dhe planet tuaja për të ardhmen në fushën e krimtarisë? Tani të flasësh për pengje nuk ja vlen, se nuk rikthesh dot. Është e kotër. Po dhe nuk ka njeri pa pengje. Të vazhdojmë të jetojmë të kohë që na ka mbetur dhe të krijojmë Të jetojmë, të këto sfidojmë. gjëra që kemi në përduar që të kemi mundësi t'i lëm pas. Ato ikën, nuk vinë me. Pastaj që edhe koha e vështirë kur ne jetuam. Kështu që domethënë edhe unë kështu them. Pengje, s'ka njeri pa pengje. Ndërsa për të ardhmen mendoj se nuk i dihet, asnjëherë kur nuk do të thënë kur. Mbas edhe ndonjë libër i dytë, ai sjellin domethënë ku dihet, mbas edhe ndonjë, më vonë edhe ndonjë tjetër. Nuk them kur. Për të ardhmen kemi shumë plane, po Varet sa. Zoti na ndihmojë se Dhe unë uroj mos me na gjithë mbetet shpirt. mes. Unë uroj me gjithë shpirt këtë pikë, sepse çdo autor dëshiron që atë veprën e tij që ka në dorë, të paktën atë të parën që ka ta mbarojë, dhe pastaj vjen ajo dëshira për tjetrën dhe për tjetrën dhe kështu me radhë. Edhe do të dëshiroja një mesazh për shikuesit, për lexuesit. Çfarë do t'ju themi në këto minuta të fundit të programit? Për lexuesit, për shikuesit, mesazhi im është të lexojnë sa më shumë. Ta duan shumë poezinë, sepse ajo i bën më të bukur, i bën më të mirë, i bën më të butë në dashuri, i bën të duan më shumë. Po, patjetër. Sepse në fund të fundit, për mendimin tim, ndjenja më e bukur dhe gjëja kryesore në jetë është dashuria. Ajo i bën njerëzit të marrin platra. Është gjëja më e vjetër në botë, më e lashtë të krijuar që nga Eva dhe Adami, të cilën nuk mund ta mojmë, dhe po ti vesh re ti, nuk i mbaj moment udhëhecet e shteteve ose mbretërit në për vite, por poetët që kanë shkruar për dashurinë dhe piktorët që kanë bërë tablo të bukura i mbaj moment. Që kështu që ju uroj veç kësaj të jenë të lumtur. do të thesha ashtu si unë në këtë moshë realizova një ëndër, do ju them ti ndjekin ëndrat e tyre. Kur të mos i mënjanojnë, të mundohen, sepse qoftë edhe vonë, asnjëherë nuk është vonë të realizohet një ëndër. Ëndrat ti ndjekin, sidomos rinjt, le ti ndjekin ëndrat e tyre, sepse nuk ka gjë më të bukur se sa të realizosh ëndrën tënde, atë që ti e ke brenda vetes, dhe të paktën ti arrish ato objektiva që i ve vetes. Mund të ta mbyll me një thënie të bukur? Po, patjetër. Thotë, i pasur është ai që nuk ka borxhe. I ri është ai që ka shëndet, që kështu që unë këtë dua të më jap Zoti, të mos kem borxhe dhe të kem shëndet që të mbaroj ëndrat që kam. Dhe unë ju uroj me gjithë shpirt, jetë të gjatë dhe krimtari të mbarë, ëndrat tuaja të bëhen realitet dhe krimtaria juaj të jetë sa më suksesshme. Ju falenderoj pafund që ishit këtu me mua sot. Faleminderit dhe për ty që na dhe këtë kënaqësi me ëmbëlsinë tënde, me butësinë tënde, me qeshjen tënde të bukur. Ju lutem, Ishte falenderit. vërtet një eksperiencë shkëlqyer. Të nderuar teleshikues, ishim në Autor. Unë u lë takim javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.